Je mi nadur za ulem kam kryš, këtu tek pista me artistin Neli Suljoti. Nelson Suljoti. I cili vet këtu ka bërë një lloj arti, të cilin nuk e shikojmë shumë në rrugët e Shqipërisë, në fakt në artin nuk e shikojmë përgjithsi në rrugët e Shqipërisë, ka bërë artin e pikturës me pak rroba, me shumë rroba, nganjëherë pa rroba fare. Po, edhe nuk do kemi bërë bavarë, si ta kuptosh nudizmin të Juli. Për shumë ka shumë njerëz që vinë këtu e shikojnë që akoma me fanatizëm, kurse tujt për shumë vinë nuk e kanë problem. Tujt ato marrin me këto me nudo, me gjona, kështu, ka rriti Juli, vinë njerë një dy quna, tri. Edhe pe ishin tu in fakt, duke që ishin dveshur, mbathur, mirë fare. Edhe kisha një piktur nudo që unë e kisha majtë mërenë edhe nuk e nëzirëse nga që hajtë me të që ta nëzirëse, ishe i qikë kështu gjusëm nudo kështu. Edhe thënë, sa është kjo unë, më nga të rova gjuna angleze, Juli, i thash 10 euro, që ti thesha 10 euro për shumë. Ato unë nga të rrunë e morën për 100 euro. Më thënë 100 euro, dhënë po i thesha, po kurzi me foli, i thashën, sorry, oh, thank you. E për rrishon, në këte kohë ishë një dy gotë sa avër të Juli. Unë gjithmonë se ishin me këto, e morën pikturën dhe jadan këtyre gocave. Ato gocat për shikoshin kështë e morën pikturën, ato jadan këtyre dhe ikën. Më thangë të gocat, po mirë më ti Nili tha, ti the 10 euro, tha, ato të danë 100 euro. Shikoj, thashun, po të them një diçka, thashun. Ato e vlerësojnë ardhin, thashun. Ajo që unë menoj që për 10 euro menoj se kështu, ato më vlerësojnë mu ardhin, thashun. Ajo bën tamam 100 euro, thashun. Po jo, tha se ti i the 10 euro, di që keni ju, thash, meni një pikturë të zgjidhin, thash, edhe mos u merrni me mu, thash, unë jam artisti, thash, unë e vlerësoj vetë çmimin, thash, ma nuk ma vendi mu të çmimin, do të thushti 10 euro, për mu bën 100 euro, për ty mund të bëj 10 lekë, për shumë, bjetë lafi, Juli, më kupton Nelin, unë e vlerësoj që punë është, edhe... Po, dhe Mona Lisa në fakt vlerësohet të këçmimi fundit, sa do paguaj e njeri, se gjithë tjerët nuk të paguajnë 100 euro, po është ai fundit. Ashtu është, njoni thot 100 euro, njoni 200, njoni 300, unë e shesku është ma e larta.